Emocionet e kanë bërthyer mësuese Fatime Çerën. Për të, sot është dita e fundit me nxënësit, jo për shkak të mbylljes së vitit shkollor, por për mbyll gjithë periudhën e mësimdhënies, e tashmë do të dalë në pension. Ka mbetur e ulur në tavolinën e mësuesit dhe vetëm sot ditë e mallëngjyer nxënësit e saj, duke u përpjekur më kot të fshi emocionet. Patjetër që do të më mungoj. Po kur i shef të mërzitur, mërzitem edhe unë. Janë plot 41 vite në arsim, mes nxënësve dhe kolegëve, duke ndarë me ta momente të bukura e të trishta. Ende nuk e beson që kjo është dita e fundit mes tyre. Do të më mungoj zilja shkollës. Puna me nxënësit ka qenë, e kam pas shumë pasion dhe kënaqësi. Me thënë të drejtën, pak patëm vështërsi tek situata që na krijoi pandemia me nxënësit, pasi ishte një shkëputje dhe ishim në vështërsi në mësuesit. Tash i momentet janë të gjitha dhe nuk mund t'i ndaj, që nga veprimtari, tek puna, tek aktivitetet, gjithçka është e bukur në punën e mësuesit. Aq e vështirë sa dhe e bukur. Unë këta nxënës i kam parë edhe me syrin e mësueses, edukatores, por edhe me syrin e një prindi. Sepse prindi kur të dërzon fëmijën të ka dërzuar gjithçka. Unë i kam pa me syrin e prindit për gjithçka, kur ata nuk ishin të mërzitur, kur ata ishin të sëmur, dhe nxënësit që kanë dalë në vite, unë i kam shumë në kujtesë. Teksa kujton momente nga jeta e gjatë profesionale, mësuese Fatimes i mbushen sytë me lot, një dëshmi se ndarjet janë gjithmonë të dhimbshme dhe as pak të lehta. Ne nuk du lot, du vetë mësim dhe... Mësuese Fatimia na thot se në klasën e saj ka fëmijë të ishtë nxënësve të saj. Eriselda është një prej tyre. Ajo buzëqeshe që na jep të mësuesja çdo ditë për qafimin e saj, mësimin që na shpjegonte. Unë i kam mësu dhe babin Eriseldës, gjagjat, të hallën dhe gjithë që ka patur familja atje në fshat. Dhe që lloj që edhe kjo të ishte në klasën time. Nxënësit e tjerë mes emocioneve për ndarjen thonë se nga mësuese Fatimia do t'ju mungoj dashuria e dhuruar në 5 vitet e para të shkollës. A keni kaluar 5 vite bashkë, të jesh një mësuese është privilegj, por të kesh një nxënës si Fatimia është shumë fat. Unë ndihem shumë emocionuar sepse ndëndami nga zysha. Më mërzitur se është viti fundit me mësuesen tonë.